shkruan e Nabalit duke thënë: Ja, Davidi ka dërguar lajmtar nga shkretira për të përshëndetur zotin ton, por ai i ka fyer. Mirë po këta njerëz janë sjell shumë mirë me ne, nuk na kanë bërë asnjë të keqe dhe nuk ka munguar asgjë në kohën që kemi bredhur bashkë me ta në përfusha. Ata kanë qenë për ne një mur, mbrojtje jetë, natën e ditën, për të gjithë kohën që kemi kullotur bashkë me ta kopet tona. Dije dhe shiko atë që duhet të bësh, sepse ka për t'i ngjarë ndonjë fatkeqësi zotit ton dhe të shtëpisë ti. Ai është një njeri aq i keq sa nuk mund t'i flasësh. Atëherë Abigaili mori me nxitim 200 buk, 2 calik ver, 5 dele të gatuara, 5 masa gruri të pjekur, 100 vile rush të fat dhe 200 buk fiku dhe i ngarkojnë bigomar. Pastaj u tha shërptorëve të saj: Shkoni para mejet, unë do t'ju ndjek. Por nuk i tha asgjë Nabalit burrit të saj. Ndërsa ajo po zbriste hipur mbi gomar në për një shteg të fshehur nga mali, Davidi dhe njerëzit e tij zbristin në drejtim të saj, dhe ajo i ndeshi ata. Davidi kishte thënë: Kam ruajtur me kot tër ato që ai njeri i kishte në shkretir, nuk i ka dal mangut kur asgjë nga tër ato që kishte, por ai ma ktheu të mirën me të keqe. Kështu u bëft përëndia armiqve të Davidit madje dhe me keq, në rast se nga të gjitha ato që ai zotëron, kam për t'i lënë të gjallë një mashkull të vetëm deri në mëngjes. Kur Abigaili pa Davidin, zbriti shpet nga gomari dhe ra përmbys me fytyrë për tokë për para Davidit. Kështu u shtri në këmbët e ti dhe tha: Ojm Zot, mbi mua, vetëm mbi mua bie faj, por lejo shërptorën tënde të flasë dhe ti dëgjo fjalët e saj. Të lutem mos ja vërë njeriu të nëveritshëm Nabalit, sepse ai është pikërisht ashtu si ka emrin. Ai quhet Nabal dhe karakterizohet nga budallalleku, por unë shërptorja jote nuk i kam parë të rinjt e dërguar nga zotëria im. Kështu pra im Zot, ashtu si që është e vërtet që Zoti rron dhe që shpirti i ti jeton, Zoti të ka penguar të derdhesh gjak dhe të vendosesh drejtësi me duart e tua. Armiqtë e tu dhe ata që duan t'i bëjnë keq zotërisime qofshin si Nabali. Dhe tani, kjo dhurat që shërbysja jote i ka sjell zotërisime, t'u jepet të rindve që ndjekin zotërin tim. Por falja fajn shërptore sate me siguri, Zotit do t'a bëjt të qëndruesh me shtëpin e zotëristim, sepse zotëria im lufton në betejat e Zotit, dhe gjatë tërë kohës së jetës sate nuk është gjetër ndonjë e keqet e ti. Në rast se del dikush që të përsekutoj dhe të kërkoj jetën tënde, jeta zotërisim do të ruhet në peftashin e jetës pranë Zotit përëndis të ndërsa jetën armiqve të tu, Zotit do t'a flak si nga zgavrat e një hobeje. Kështu kur Zotit ti ketë bërë zotëristim të mirat që i ka premtuar dhe të të ketë vend në kryet të Izraelit, kjo gjë nuk do të jetë dhimbje për ty dhe as një brejtje e ndërgjegjes së zotëristim, do me thënë të ketë derdhur gjak pa shkak dhe të ketë marr hak me vetë gjyqësi. Por kur Zoti do t'i bëjë të mira zotëristim, kujto shërptorën tënde. Atëherë Davidi i tha Abigailit: Qoftë i bekuar Zoti Perëndia e Izraelit që sot të dërgoj ball mejet. E bekuar qoftë këshilla jote dhe bekuar qoftë ti që me pengove sot të derdh gjak dhe të vendos drejtësin me duart e mia. Sepse sigurisht ashtu si që është e vërtet që rron Zoti Perëndia e Izraelit që me ka penguar të të bëjt të keqen, po të mos ishin nxituar të me dilje për para në të gdhirë të didës, Nabalit nuk do t'i kishte mbetur as një njëri i gjallë. Kështu Davidi mori nga duart e saj ato që ajo kishte sjell dhe i tha: Kthehu në paqe në shtëpin tënde, shiko, unë dëgjova zërin tënd dhe pata respekt për personin tënd.
Abigaili u kthye pastaj te Nabali, a i kishte shtruar banket në shtëpinë e tij, një banket për mbreti. Nabali e kishte zemrën të gëzuar, ishte i dehur xhurxhull. Prandaj ajo nuk i tha asgjë, as pak, as shumë derisa u gdhi. Por të nesërmen në mëngjes, kur efekti i verës kishte kaluar, groja i tregoi Nabalit këto gjëra, atëherë zemra ju ligështua dhe ai mbeti si një gur. Rreth 10 ditë më vonë Zoti goditi Nabalin dhe ai vdiq. Kur mësoi që Nabali kishte vdekur, Davidi tha qoftë i bekuar Zoti që më dha hak për fyrjen e rënd të Nabalit dhe nuk e lejoj shërptorin e ti të kryje ndonjë të keqe. Zoti beri që të bjerë mbi kokën e ti legësia e Nabalit. Pastaj, Davidi dërgoj një njëri të flasë me Abigailin me qëllim që ajo të bëj bashkëshortja e ti. Amen, fjales të Zotit. Erdhi koha e përshtatshme, Samueli vdiq, shërbesa e gjyqtarëve të mbaroi dhe epoka e periudhës e gjyqtarëve të mbaroi. Tani më u futem rregullisht në periudhën e mbretërisë mbi Izrael, ku mbret është Sauli. Kan kaluar 10 vjet nga atëherë ku Davidi u vajos mbret nga Samueli në përmjet frymës të shenjtë, dhe pas 3 vjetësh do të bëhet mbret. Por ndodhi diçka që ishte shumë serioze në sytë e Perëndisë dhe shumë e rrezikshme për vazhdimin e mbretërisë së Izraelit. Davidi, duke qenë i larguar nga Sauli, shkoi në shkretiren e Haranit dhe aty vendosi kampin e tij, duke pritur që të shohë se çfarë do të bënte Perëndia me të. Por aty jetonte një njeri pak si pamend, Nabali, emri të cilët e karakterizon për jo të mençur. Ishte më i pasuri në të gjitha ato zona, të gjitha pasuritë që kishte, kafshët që kishte, ishte më i pasuri. Dhe sikurse bëhej, kur shkonin në shkretir delet për të kollotur, rrezikoheshin nga grabitësit, nga grabitçaret. Por nga që ishte pranë Davidit, Davidi bëri që t'i mbroj kopet e ti, dhe mundësisht si mur dëshmon fjala Perëndis, ishte Davidi për kopet dhe pasurit e Nabalit. Kur erdhi koha e shpërblimit, dërgoj Davidi shërptorët e ti, por përgjigja e Nabalit ishte shumë e egër, duke i fyrë dhe duke i përçmuar shumë, dhe duke i kërcenuar mundësisht. Dhe ashtu sikur se i kërcenoi dhe i kishte fyrë, i dëgjoj Davidi fjalet që Nabali kishte drejtuar ati. Dhe atëherë u bë diçka që do të ishte shumë e keqe, po mos të ndërhynte të Zoti me hirin e ti. U e gërsua dhe sikur se është e shkruajtur se zemërimi njeriut nuk vepron për drejtsin e Perëndis. Kështu që Davidi ditën tjetër vendosi që të shkoj tek Nabali dhe t'i vras të gjithë të familjes dhe shërptore të Nabalit, të gjithë t'i vras. Gjë të cilën do të ishte një skandal për të gjithë jetën e ti. Do të ishte një penges dhe një gjykim që do të ndëshkon të zemra e ti në të gjithë jetën e ti. Sepse Nabali kishte bërë faj, pra ai do të vriste të gjithë atje. Dhe do të ishte edhe përpara Perëndis fajtor, sepse Zoti thot, unë do të bëj hakmarrjen ndaj jush. Dhe ai do të merrte në dorë që të bënte hakmarrjen vetë për veten e tij Davidi. Pra gjendja shumë serioze dhe mundësisht në periudhën ku për pak ditë, domethënë pas 3 vjetësh do të bëhej edhe mbret Davidi. Sepse 13 vjet u ndoq nga Sauli.
kishte një plan shumë të bukur për Endia me gjinek, me gruan e Nabalit, me Abigailin. Sepse u sol me atë që themi drejtësia e Perëndis. Nuk shikoi vetën e saj, farefisin e saj, nuk shikoi të ruaj burrin e saj, jetën e saj personale vetëm, por ky është mesazhi ditës së sotshme. Ajo përmbushi jo drejtësinë njerëzore, që drejtësia njerëzore është një rrobë e njollosur, por ajo përmbushi drejtësinë e Perëndis, që është e pëlqyeshme përpara Perëndis. Pra është një person shumë e veçantë në dhjetën e vjetër Abigaili, e cila e ruajti vazhdimin e Davidit nga njëra anë, por ruajti edhe atë që Perëndia e prezanton, sikur se të gjitha sa janë të shkruajtura, për mësimin ton janë të shkruajtura, për të na kontrolluar, për të na stërvitur, por edhe për ndreqjen ton, duke studiuar fjalën e Perëndis. Pra, bëri, jo si pas drejtësis njerëzore, por bëri si pas drejtësis të Perëndis, dhe mundësisht duke patur zbules të gjeravet. Atëhere, pra, kjo du të thotë se zemra e saj ishte pran Perëndis, dhe si rezultat kishte dituri të planit të Perëndis, kishte dituri të veprës të Perëndis, por më rëndësishmja, kishte dhe dituri se çfarë duhej të bente. Kjo ishte diçka shpëtuese për familjen e saj, por edhe për Davidin. Sa bukur është kjo, e? Për këtë arsye dhe Zoti jonë Jezu Krisht na porosit, duke na thënë, së pari kërkoni mbretërinë e Perëndis, por edhe drejtësinë e tij, dhe të gjitha të tjerat, s'është nevoja dhe ti kërkoni ato që keni në zemrat tuaja, sepse Perëndia në mënyrë të boldhshme do t'ua jap, nga që Perëndia e din se çfarë, për çfarë gjërash kemi nevojë. Shumë e rëndësishme, të dashur vëllezër dhe motra, të kërkojmë drejtësinë e Perëndis dhe të shohim se cila është drejtësia e Perëndis. Të bëjmë sipas drejtësisë të Perëndis, sepse kjo na siguron pëlqimin dhe bekimin e Perëndis. Abigaili, pra, u informua nga një shërbëtor që kishin në shtëpinë e tyre për të gjitha sa u ben, sepse ajo vetë nuk kishte mësuar personalisht se çfarë kishte ndodhur. Nuk i kishte parë ajo vetë shërbëtorët e Davidit që vajtën të kërkojnë nga Abigaili nga Nabali, do më thënë. Ajo kishte një sildje shumë të mirë, dhe shërptori, nga që kjo kishte një sildje shumë të mirë dhe ishte një grua e bekuar, shkoj dhe i tregoj ngjarjen që kishte ndodhur. I përshkruajti në mënyrë të holësishme ajo që kishte ndodhur, duke i treguar padrejtsin e Nabalit në drejtësin e të dërguarve të Davidit ose të vetë Davidit, dhe duke patur besim në vetën e saj, sepse kishte një dëshmi shumë të mirë ajo grua, tani pra këto shkojnë së bashku, e? Kur me të vërtet interesohesh për drejtësinë e Perëndis dhe mohon drejtësinë njerëzore dhe drejtësinë tënde në emër të Jezu Krishtit sot, atëherë edhe zbulesë të Perëndis do të kesh, edhe dituri të gjërave të është dhënë nga Perëndia, por edhe dituri se çfarë duhet të bësh plotësisht dhe se çfarë duhet të thuash dhe se kur, edhe mënyrën, edhe kohën, edhe vendin,
dhe më rëndësishme nga të gjitha se çfarë plotësisht do të bësh. Dhe kështu me besim të plot, shërbëtori i saj i thot tani ta dish mirë se çfarë ka ndodhur në mënyrë që të shohësh se si të veprosh, sepse diçka e keqe është vendosur nga zotëria jonë dhe për të gjithë familjen e saj. Nuk e këshillon ai shërbëtor se çfarë duhet të bënte Abigaili. Të dashur vëllezër dhe motra, kur të na pyesin, të mos këshillojmë, por më mirë të lutemi. Në mënyrë që të kërkojmë që të luten edhe të tjerët. Përse? Sepse nuk dim. Dhe çfarë nuk dim? Nuk dim të ardhmen. Sa do që të duket e sigurt ajo që ti këshillon të tjerët, kaq më rrezikshme është nga që ti nuk e din. E them dhe një herë tjetër. Sa më e sigurt të duket ajo që ti e parashtron, kaq më rrezikshme është nga që ti nuk din. Për këtë arsye shkojmë tek Zoti, dhe ai që i din këto gjëra është vetëm Ati jënë qëllor në emër të Jezu Krishtit në përmjet frymës të shenjtë, sikur se na vërteton Zoti jon Jezu Krisht duke na thënë, kërkoni dhe do të merrni, sepse duhet dhe unë dua që gëzimi juaj të jetë i plot. Ky është sekreti i njeriu të bekuar. Kërkoni dhe do të marrësh. Lip dhe i zbulohet për të gjetur. Dhe në udhkryqin më të madh trokit tek Zoti dhe do të të qelet. Nuk bën të kundërtën, nuk shkon të marr ai atë që don, nuk shkon të bëj ai atë që don të bëj, apo të shkoj ai të hap një portë që të kaloj. Pra dy njerëz krejt ndryshe me rrugë, krejt ndryshe njëri nga tjetri dhe me mënyrë krejt tjetër për të marrë bekimin e Zotit. Kështu pra ajo grua ku zemra të cilës është me të vërtet e mbushur me dashurinë e Perëndis, merr 200 buk, 2 enë me verë, oferta që bën është e pasur, e bollshme, din të japë, din të ofrojë, nuk është kuprace, nuk është që të mbaje të gjitha për vetën e saj, din shumë mirë që të japë. Dhe të japë me të vërtet me të gjithë zemrën e saj të japë. 5 dele të gatuara, 5 masa glurit të pjekura, 100 vile rushit të thata, 200 buk fiku, i ngarkoj mbi gomar dhe u nis dhe shkoj të takoj Davidin. Në atë kohë, Davidi po vinte i mbushur plot me zemërim. Dhe zemra e tij që ishte sipas zemrës të Perëndis ishte e mbushur me hakmarrje dhe thoshte asnjë nga ato s'kam për t'i lënë të gjallë. Ndërsa një ishte problemi, Nabali ai thot do t'i shkatërroj të gjithë. Dhe kështu Perëndia bën hir. Edhe tek Abigaili dhe nëpërmjet Abigailit bën hir për familjen e saj. Dhe në përmjet Abigailit bën hirë Perëndia edhe për vetë Davidin. Ndalon, Davidi, sikur se e shikon të drejtohet drejt ti, dhe pasi ra e u përkull për para ti, e adhuroj në një farë mënyrët e, i tha diçka që është shumë serioze. I tha, Zotim, i tha Davidit, unë jam fajtorja, tek unë, Zotim, të bjere kjo këndëshkim. Sa mirë është që të marrim përgjegjësin e gabimit ton, por edhe përgjegjësin e gabimeve të familjes ton dhe përgjegjësin e të gjithë ambientit ton. Përse? Përse është e rëndësishme që të sjellim përgjegjësin ta mbajmë ne? Sepse ne na është dhënë pushtet si bijë të Perëndis që të jemi mbretër me pushtet për atë që bëjmë dhe priftërin me lutjen ndërmjetësore për të gjithë. Për këtë arsye marrim përgjegjësinë.
Për këtë arsye, Perëndia don të marrin përgjegjësinë dhe të mos themi se nuk kam fajun, ai ka faj. Tha Adami, nuk kam fajun, pra gruaja që më dhe. Kjo lloj sjelljet që të thuash se unë jam fajtori, ben jo vetëm që të shikoj Perëndia me interes, nuk sjell vetëm bekimin e Perëndis, por edhe simpatinë e njerëzve. Gjen hir për para Perëndis dhe gjen hir dhe për para njerëzve, kur të thuash se unë kam faj. Por kur të thuash, nuk kam unë faj, ka faj tjetri, më e mund shmja është që të bësh gabim në këtë rast. Por edhe në qoftë se nuk ke bërë gabim, kjo është diçka që tregon krenarin e frymës tënde, ose të mendjes tënde, ose të zemrës tënde të fryrë, të zemrës tënde krenare. Unë, thot Abigaili, jam fajtorja. Dhe ndërsa unë jam fajtorje, të kërkoj edhe fale. Për të gjitha, unë jam fajtorje, i thot Davidit Abigaili, dhe ne i themi Zotit, unë jam fajtori. Nuk ka faj gruaja ime, nuk ka faj burrim, nuk ka faj motra, nuk ka faj vëllai, nuk ka faj familja ime, por unë jam fajtori. Dhe rezultati është se kur e dëgjoi këtë Davidi, ndaloi. Dhe vazhdoi t'i jap kujdes fjalëve që thoshte. Fjalët e saj ishtën në veshët e Davidit dhe në veshët tonë sot. Fjalë trënditëse, duke i thënë, e di shumë mirë se është quar një njeri që kërkon të shpirtin tënd, por e di dhe gjithashtu se shpirti yt është i lidhur mirë me lidhje jetët. Dhe do të thoja unë sot të jetës të përjetshme tek Zoti Perëndia yt. Flet për Davidin Abigaili. Nuk rrezikohesh, i thot, çfarëdo që të bësh, sepse Perëndia është pranë të jetë dhe të mbronë. Dhe tani të lutem, pranoje ofertën time, sepse e di se si ka folur shëptorve të tu i pa mendi Nabali. Të lutem, pranoje ofertën time. Nëse pranon ofertën time, atëherë nuk do të jetë ajo që do të shkosh të bësh as skandal dhe as penges, dhe nuk do të derdhesh gjak të pafaj, por edhe nuk do të bësh hakmarrje që nuk i pëlqen Perëndis. Pra kaq fjalë të thjeshta, kaq fjalë të vërteta, por nuk e di akoma se edhe kush nga ne në dhjatën e re i rilindur, jo i lindur nga mishi mish, por i lindur nga fryma frym, flasim për njerëz frymëror, sa nga ne dhe të pagzuar akoma me frymën e shenjtë, do të mundnim të kishim një balafaqim të tillë me gjendjen që ndodhet, me kaq dituri, me kaq mençuri, me kaq përulje, me kaq zbulesë. I zbulon gjithë të keqen që do të ndodhte tek ajo, por dhe të keqen që do të bëhej edhe tek Davidi. Dhe gjithë shkakun e gjendjes që mund të ndodhej, që mund të bëhej, por edhe zgjidhjen e çështjes. Një grua që thot fjala Perëndis se ishte e mençur dhe ishte edhe e bukur, mund të ishte edhe re në mosh. Davidi, njëri i Perëndis, në vend e kuptoi dhe erdhi në vete. Dhe çfarë bëri Davidi? Nuk i tha faleminderit, mirë bëri, por lavdëroi Perëndin. E kuptoi se ajo grua është e dërguar nga vet Zoti për bekim të tij. Pra, ishte një njeri me një zemër sipas zemrës të Perëndis. Në vend ndryshoi zemra e saj. Në vend u largua zemërimi. I e bëri të padrejt, e ofendoj me anë të shërptorve të ti. Dhe në vend zemra e ti erdi në vete.
dhe kështu që lavdëroj Perëndin. E kuptoj gjendjen dhe thot, qofti bekuar Zoti Perëndi i Izraelit, që sot të dërgoj ball mejet. Nuk erdhe ti vet nga vetja jote, por Zoti të ka të solli, sepse bëri hir tek unë. Dhe është shumë serioze të bëjmë këto pak në klapa. Kush vjen pranë teje të jesh i sigurt se Zoti ta ka dërguar? Akoma, edhe nëse të mundon, është për mësimin tënd. Akoma në qoftë se edhe të tundon, është për provën tënde. Zoti e lejon që të vijë, kush të vijë pranë teje, qoftë nëse të shqetëson, qoftë nëse të tundon, apo qoftë nëse të ndërton. Perëndia e dërgon, Perëndia e lejon që të vijë pranë. Askush, kush vjen pranë teje, nuk vjen nga vetja e tij, por nga që je birë ose bije e Perëndis, nga që emri yt është i shkruar në librin e jetës, dhe shumë më tepër nëse je edhe shërbëtor i Zotit, akoma më tepër sepse Perëndia ka këshilla të mira për veprën e tij. Nëse të përdor, çfarëdo që të ndodh, kushdo që të vijë, çfarëdo që të dëgjosh, çfarëdo që të bëhet në jetën tënde, lavdëroje Perëndin. Perëndia e bën, Perëndia e lejon, sepse është e domosdoshme për vazhdimin tënd të mirë. Dhe vazhdimi yt i mirë është bekimi i Perëndis, plani i Perëndis, këshillat e Perëndis, vepra e Perëndis. Për këtë arsye mos u egërso, mos u zemëro, mos u mërzit, mos e vej as me të tjerët dhe mos e vej as me vetën tënde dhe as me tepër mos e vej as me Zotin. Këshilla të mira ka Perëndia për ty, qoftë për të të ndrequr, qoftë për të të rimëkëmbur, qoftë për të të bekuar, apo qoftë për të të përdorur për lavdin e ti. Përse e lejoj Perëndia që të silloj në këtë mënyrë Nabali ndaj Davidit dhe nuk tha, merr dhe barua, merri çfarë kërkoni? Jo, por duhet që Davidi të mësonte se Perëndia vepron vepër të përkryer tek ai, vepër të mirë, me mënyra të ndryshme, akoma edhe me gruan e Nabalit. Me mënyra të ndryshme dhe përsëri, akoma edhe me gruan e Nabalit, të cilën nuk e njifte, Nabalin njifte. Nuk mund të llogariste se çfarë gruaje do të ishte ajo, nuk mund të mendonte se për çfarë bëhet fjalë. Për këtë arsye vendimi është se të gjithë kanë për t'i vrarë. Dhe Zoti thoshte, unë të gjithë kanë për t'i shpëtuar. Sa e bukur që është kjo. Sa më pëlqen, ne të themi se të gjithë po humbasin, kurse Perëndia të thotë se të gjithë shpëtohen. Aleluja. Ne të themi po çfarë po ndodh tani në këtë vend me turqit. Çfarë ndodh? Bekim do të bëj Perëndia. Të gjitha, por me një kusht. Të gjitha bashkëveprojnë për të mirë, tek të gjithë, jo tek të gjithë, por tek ato që e duan Perëndin. Bashkëveprojnë për të mirë. Dhe kush dëgjon fjalën time dhe e bën atë, ai është që më don mua. Dhe përsëris që të sigurohemi sot dhe për pjesën tjetër që do të dëgjojmë, për gripin e koronogripin, për turqit, për të gjitha. Të gjitha bashkëveprojnë për të mirën, në qoftë se e don Perëndin. E beson këtë? Të gjitha bashkëveprojnë për të mirë, për ty që e don Perëndin. Vetëm mos ndalo së dashuri Perëndin. Mos ndalo së dashuri atë. Me gjithë zemrën, me gjithë shpirtin, me gjithë forcën dhe me gjithë mendjen tënde. Gjithçka që është bërë deri më sot, është bërë që të jesh sot këtu. Dhe këtë e dim nga vetë provoja jonë në jetë. Çfarëdo që bëhet, është sepse bën Perëndia për të na bekuar. Dhe çfarëdo që të bëhet, është për lavdin e Perëndis atë në emër të Jezu Krishtit dhe nëpërmjet frymës të shenjtë. Amen, o Zot Perëndi.